Ato mina ecë aty edhe e kemi ditë edhe me sekunda kur në mrrinë, kur gjujshin serbë. E kemi ditë na edhe me sekunda i njëshëm. Po, po, e kemi pas mësu edhe dishëm e njëshëm, një, dy, tri, e dishëm edhe kur vjen. Se kërset ajo ku të lëshon. Kur ra këta në arke të fishllu, fiu edhe na e dishëm, të të caktë e kemi ditë kur na gjujshin, apo na kalon, apo bjete na. Jemi mësu dikur. Po, jo, me sekonda e keni prit që mund që tash me kemi mësu edhe. Kemi mësu ato. Për shembull 16 sekonda nuk roket e na, aty në për mas. Për mas. Dikujna. Po, na thashmi, na thashmi, jo na thashmi, që ata e hangrën. Që ata e hangrën. Zakonisht ata janë si pi fillimit me na kërnatu e rëndë shku. Edhe, të na e digjëm, atje bëjke vëmë, kërset ke na e njashëm ka. Po kur na kaloj ke neve dishëm se të shu. Nësa i përgjoj edhe i përgjoj edhe komandant Fadili në radio lidhje. A jam përgju për ma. Po, i përgjoj edhe e di herë kur na ka thonë ik, tha fut në buke, tha se ka dënë me ju granatu, tha juve minahesa. E komandant Fadili e ka ditë atë kodet e a din është një farë pështimi se i dike. Komandant Fadili u konë edhe oficeri, ish oficeri Jugosllavisë, edhe kanë ju gjuhën mirë edhe i ka ditë atë kuda me zbërthy. Do me thonë. Jo, na pa të mbo prafi aty. Për luftë, Po, se profi, po, gjitha po. ajo kohë e gjatë Po, dhe prafi. rutinë që shpëthu. Prafi, Mësu, prafi. Një ditë mësë më pas kris, thëshim a thue, Çka u bë? çka u bo sa të qishin mësu Një vesh. ditë jo, po një orë, një orë, veç një orë mos me pos. Pse s'po ka krisma? Ka përdojnë me na bo farsu.